Të dashur miq, sot do të nxjerrim disa mesazhe nga rinia e profetit Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam mendohet të ketë jetuar një jetë relativisht të gjatë. Ai u lind në qytetin Babil të Babilonisë së hershme, pra në Irakun e sotëm. Ai ishte një vend ku të gjithë adhuronin statuja dhe yjet. Besim ky që për logjikën dhe zgjuarsinë e Ibrahimit alayhis salam ishte i papranueshëm, sepse ai ishte njeriu racional dhe shumë i zgjuar edhe pse ishte në një moshë të vogël. Këtë e shikojmë në momentin kur ai drejtohet babait të tij i dhujtar, duke i thënë: "O babushi im, pse adhuron atë që nuk dëgjon, as nuk sheh dhe as nuk të bën dobi?" Meraku dhe racionaliteti që në moshë të vogël e bëri atë të meditonte sistematikisht për mundësinë e të qenurit të Zot të një ylli, hënës apo diellit. Dhe si rezultat i këtij meditimi, ai tha se Zoti im nuk mund të lind dhe nuk mund të perëndoj. Unë i drejtohem atij që krijoi qiell dhe tokën dhe kurr nuk mund të jem prej i dhujtarëve. Siç e shikojmë, etapën e parë të thirrjes ai e fillon me babain e tij i dhujtar, i cili njëkohësisht ishte dhe skulptori dhe kujdestari i idhujve. Këtu vlen të theksohet mënyra e butësisë së fjalëve ledhatuese të tij kundrejt babait, duke ju drejtuar me: "O babushi im, unë kam frikë se mos të të godas ndo një dënim për të gjithë mëshirshmit e do t'je shok i djallit." Kjo mënyre të folurit të regon një edukat të lartë që posedon të ky profeti madhë. Nga njëra anë në mëson mënyrën e siljes kur ftojmë dikën në fe, dhe nga anë tjetër në mëson se si duhet i respektojmë prinderit edhe nëse ata janë jo besimtarë. Në ditët e sotme, respektimi i prindërve është me të vërtetë një problem serioz. Njeriu, sado që të jetë i mirë dhe i devotshëm në adhurime kundrejt Zotit, nëse nuk sillet mirë me prindërit, besimtar apo jo qofshin ata, ngjason me një enë të shpuar që në fund të ditës është përsëri bosh dhe nuk i mbetet asnjë sevap. Shkruhet në libra se kur Imam Shafiu hante bukë me nënën e tij në të njëjtën sofër, ai vetëm rrinte duke e shikuar. Kur e pyste që përse nuk po ha, i përgjigjej: "Mos u mërzit, se ja do të ha." Dhe vazhdonte të mos hante edhe pse ishte i uritur. Kur përfundonte nëna së ngrëni, fillonte dhe hante. Kur e pa nëna që tani filloi të hajë, e pyeti për shkakun. Imam Shafiu ju përgjigj: "Kisha frikë se mos më kap dora diçka që të pëlqen ty." Ja pra, ky është Islami. Kjo është feja që ka zgjedhur Zoti për ne. Besoj se gjithë se cili prej nesh e bën vetë krahasimin e duhur me gjendjen ton aktuale dhe asaj që ka na mëson Kurani në përmjet historive të profetve. Motra dhe vlezër të nderuar, nëse dikush nga ne ka nga njerëzit afërt, nën, baba, motër, vëlla, e kështu me radhë, të cilët nuk e njohin Zotin dhe janë duke ecur me vetdije apo jo në një rrugë të gabuar, le të shikojmë me vëmendje historinë e Ibrahimit a.s. Aty do të mësojmë se me njerëzit dhe sidomos me prindrit duhet me qenë pa tjetër i but, i ëmbël, i dashur dhe i sinqert. Zoti i bëf të rinjë tanë me moral dhe zgjuarsi si të babaj të profetve Ibrahimit a.s.